Është e vërtetë që vërejt që nuk është një klimë e mire komunikimit mes nivelit lokal dhe nivelit qendror. Nuk është që kemi bërë si institut ndonjë analizë specifike që do të mund t'i referoheshim konkretisht e saksisht se çfarë ka ndodhur ndërmjet këtyre raporteve, por vërehet një klimë jo e mire komunikimi ndërmjet dy niveleve. Ajo çfarë është saktë që komunat në vazhdimsi, jo vetëm në këtë qeverisje, por edhe në të kaluamën, kanë pasur ankesa në raport me nivelin qendror, kanë konstatue ose aludue që niveli qendror dikun po i blokon, dikun po i pamundson që të realizojnë planet ose synimet e tyre, e që të një pjesë e projekteve ose qeshtjeve të natyres lokale, edhe mund të qëndroj kjo, për shkak që ta zonë për shemot të kë funksionalizimi ose kriimi zonave ekonomike në për komuna, kërkohet spoku 4 vendimet që të merën nga niveli qëndror. E jo gjithmonë ministrit janë të njëjtit mendim sa i përket ndërmarrjeve që i bën pushteti lokal, e kësi soj ka pasur, do të thotë në vazhdimsi, mos pajtimi, mos aludime që niveli qendror nuk po e jep krejt kontributin e saj në drejtim të zhvillimit lokal. Aja që ka vlen të ceket në këtë rast është që komunikimi i mirë, bashkëpunimi i ndërsjellët është në dobi të qytetarëve. Mos komunikimi i mirë i atakon ose i godet në rrodh por qytetarës. Ankesa më e madhe ka qenë blokimi ose mos funksionalizimi i bordit.